Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Ja ku jam siç e premtova, të premte në orën 5 me një rubrikë të re. Edhe rubrika e ditës së sotme do të quhet stile dhe truke, për arsye sepse në këtë rubrikë kam ndërmend të tregoj shumë gjëra në lidhje me kreativitetin tim, në lidhje me stilin e të veshur, me stilin, qoftë edhe në arredimin e shtëpisë. Por pse jo edhe disa truke si mund të dalim bukur në foto dhe këtu kam ndërmend të testoj shumë video të tjera që kam parë dhe a janë të vërteta, sepse me foto kokë kom nuk është se jam edhe aq mirë. Kështu pse jo mos të provoj ca nga ato truket për t'i bërë fotot e mia të Instagramit akoma edhe më të bukura dhe kështu ja mësoj edhe juve nëse me të vërtet funksionojnë ato truke apo jo. Dhe gjithashtu, në këtë rubrik do të përpiqem her pas here të bëj edhe ndonjë video ku t'ju tregoj edhe se si të editoni fotot, ose se si të montoni një video, ose si të bëni një intro të thjeshtë, si ato intro që unë bëj zakonisht, e shumë gjëra të tjera. Dhe tani që e mbarova shpjegimin për sa i përket rubrikës, që sa herë të postoj në story në Instagram, që nesër do të kemi këtë rubrik, ju të dini se pak a shumë në çfarë ujërash do të jemi. Dhe në videon e ditës së sotme, dua të demonstroj si të kompozoni në murin tuaj disa korniza, të cilat mund të realizoni me një kosto shumë të vogël dhe ndërkohë realizoni dhe diçka të bukur, të këndshme për syri. Përsa i përket shifrës, nuk është se shpenzon shumë, pasi e vetmja gjë që ju duhet të blini është korniza tek Jumbo. Dhe këto korniza nuk kurse kushtojnë shumë, unë kam marrë kornizat më të lira, se ju nuk keni një mur të bardhë, si që kam unë, por keni një mur ngjyrë rozë, o ku ta di unë, ose vishnje, shumë mirë mund të merrni kornizat që kanë këtë pjesën këtu të bardhë, dhe të dukej më bukur se sa me zezë. Por kontrasti në rastin tim do të ishte bardhësi, dhe prandaj unë edhe shkrimet që kam vendosur, janë shkrime të cilat janë me të zezë. Tani që afrova kamerën më shumë, duket më qartë, dhe përse e përket këtyre të trejave këtu, janë të bëra me printer. Mjafton që të futeni në Pinterest ose edhe në Google dhe të shkruani aty në lidhje me thënje që juve ju motivojnë më shumë. Sepse arsyeja për të bërë një kompozit të tillë në mur nuk është thjesht për të bërë diçka të lezetshme, por me gjitha është për të motivuar. Unë jam nga ato njerëzit që e kam theksuar dhe herë të tjera, kam ndruar shumë profile pune, kam lëvizur shumë shpesh, jam shumë e paqëndrueshme për sa i përket punës, sepse shumë herë më mbaron motivimi në atë gjë dhe gjithmonë duhet që ta motivoj veten më shumë. Por që në lidhje me kanalin ka qenë komplet gjë tjetër, sepse këtu jam më e prirur dhe kuptova që prirja ime është më shumë për të folur, për të shpjeguar, për të treguar ato që di, sesa të rritet të bëj një proces pune. Kështu që mendova, pse jo, mos ju jap edhe pak ju nga kjo energjia ime pozitive dhe kështu të mundi dhe ju të motivoni veten tuaj sa më shumë që të mundeni. Ja u siguroj që duke parë një pamje të këndshme të tillë, sidomos në mëngjes, ndihesh me të vërtet shumë më mirë dhe shumë më i motivuar. Plus pastaj kur doni të bëni edhe një foto për Instagram, keni një kënd të bukur ku mund të dilni dhe komplet pjesa mbrapa së fondit dhe shumë bukur. Kto janë disa nga thënjet që mua më pëlqejnë shumë. Dhe kjo e para që është i versioni më i mirë i joti. Dhe kjo është modha ime më e madhe. E them gjithmonë këtë, sepse asnjëherë nuk dua të ndryshoj, dua të jem gjithmonë kjo Marin që jam, por ama ndryshimi dua të jetë vetëm në përmirësim dhe në vazhdim të nxjerr vetëm më të mirën e vetes time. Kështu që kjo ka qenë një nga thënjet që më ka motivuar më tepër dhe prandaj kam vendosur këtu. Tjetra është bëhu më e fortë se sa justifikimet e tua. Dhe unë jam një nga ato njerëzit që gjej gjithmonë justifikime për shumë gjëra. Zakonisht nuk jam shumë korrekte edhe në orare. Kjo është një nga gjëra që dua gjithmonë të ndryshoj dhe uroj të ndryshoj. Dhe gjithmonë kam shumë justifikime dhe Ariani e di shumë mirë këtë. Kështu që e kam vendosur këtu dhe të mund t'i superoj ato justifikime, të mund të bëhem më korrekte dhe kështu mos kem nevojë fare të justifikohem. Tjetra është gjithmonë një rrugë. Dhe këtë ja them gjithmonë vetes sa herë që kam një problem ose një pengesë, që gjithmonë ka një rrugë dhe ma besoni, që kjo është shumë e vërtetë. Nuk ja u them as pak për të motivuar, por gjithmonë gjendet një rrugë dhe çdo gjë ndodh për një arsye. Te këto të tjera pastaj, mjafton të fusni pak më shumë kreativitetin. Kjo këtu realizohet shumë me lehtësi. Mjafton që të lyeni buzët me një buzëkuq,
do të marrë të buskuqin e naut, edhe do të vendosë tek një copë letër, dhe kjo në fakt është një letër, ku unë e kam vizatuar vetë këtë, nuk është se e kam bërë vetë nga mendja ime, por mi afton që fletën të vendosë një si për iPadit, po, kush është? Erki ti e? Po. Ha. Mi afton që letrën të vendosë një si për iPadit, ose dhe në ekranin e kompjuterit, dhe të vizatoni si për. Pas e keni skicuar, pas taj mund të ngjyrosni me një vojtush të zi, dhe dhe me të vërtet shumë bukur. Por unë mora sot vetëm dy korniza, kështu që këto nuk po e vë në korniz, dhe po shfrizoj të pjesën të për të treguar se si del buskuqi. Ja të t'i lyeni buzët, dhe të pusni letrën, duke menduar që këtu do jenë buzët dhe këtu do jenë qërpikët, duhet të vendosni tamam në drejtimin e duhur. Dhe dalin buzët, në këtë moment do hedhë krem pudra, por ju nuk duhet keni krem pudrë në fytyrë, duhet keni vetëm buzët e lyra. Dhe në momentin që dalin buzët, mundohoni të lyeni sa më shumë, sepse atëherë dalin me të vërtet shumë bukur. Edhe unë e kam bulur edhe me një thumë këtu, që s'ka burë nëna ta heqi. Atëherë, unë e hoqa me gjithë thumë. Dhe mjafton që ta puthni letrën këtu, ta merrni një palë qerpik që nuk ju duhet më. Dhe t'i ngjisni këtu njësoj siç janë tek syt tuaj. Dhe në momentin që keni vendosur qerpikët, tamam si forma e syrit, të duket me vërtet shumë bukur dhe nuk është diçka që kërkon shumë kohë. Dhe mjaftojnë thumbat, por mund edhe t'i ngjisni me silikon, por këtu nuk qëndrohen me silikon, për këtë arsye unë vendosa thumbat. Edhe të animi afton të kapim këtu ke kjo pjesë, që është pak e vështirë për të parë. Kurse përsa i përket kësaj tjetërës, mi afton të merë një letër dhe të vendosë një vizore. Unë në fakt nuk kam vendosur vizore dhe më ka nikur pak pikat shtëmbër. Të bëni pika pika, por sëri me bojtush. Dhe në momentin që keni vendosur në kornis, një firmë këtu dhe të ngjisni që farë ju të dëshironi. Unë sot ka marë dy kornize, tek njëra do të vendosë këtë letrën, që e kam bërë për sëri me bojtush, si që e shpjegova, e kam vendosur si për iPadit dhe thjesht i kam rënë si për, kuse kjo është e diçka e thjesht, thjesht kam bërë disa viza të zeze, disa viza i kam lënë pa ngjyrosur, sepse kam venduar të ngjisë diçka si për. Ju duhet thjesht fleta të barta, që t'i prisni në për masa që ju doni, dhe një bojtush të zi, normalisht gëshër, një laps, në fillim për të bërë skicat, dhe një brisk, në qoftë se e keni më kollaj se sa me gëshër, i hapim komplet, këto mbrapa, momentin që ja kemi hapur komplet këto, e heqim këtë letrën, dhe vendosim një letër tjetër, dhe duhet ta mbyllim, ta sigurojmë që kemi mbyllur. Dhe ja ku është korniza, duhet ta bëj pak me laps, që të di që këtu do të vendos thumbi. Uroj ta ngul sa më drejt, se gjithmonë mikë është tremë. Dhe tani ku pëshin të mi, ku shë di që mendojmë, dhe që farë bon kjo e që më ndurë në orën 10 e natës. Okej. Dhe kjo është korniza tjetër dhe këtu mund të ngjisni me atak ose me pistolet silikonit çfarë të doni. Dhe unë për ngjitje do të përdor këtë pistoletën e silikonit që është me korrent dhe ka këtë butonin këtu që fikë dhe ndizet, e kam blerë para shumë vitesh tek Megateku. Dhe këtë radhë mora edhe disa shufra silikoni sepse më kishin mbaruar. Dhe këtu me qënë se unë jam e fiksuar në bas highlighterit, mendova që të ngjisë një highlighter, një që nuk më dhimset, edhe një brush. Në këtë form, edhe të vendosim të si e duam në që të ri. Të tani të vendosim edhe pak këtu, që
Të ngjisë edhe këtë pjesën tjetër, pak më poshtë. Okay. Do të vendosë pak këtu. Edhe këtë në pozicionin që duke më bukur. Kështu. Bukur? Leja ku është edhe muri dhe kornizat, jam munduar t'i bësa më drejtë edhe pse ndonjëherë ikin dhe pak shtrembër. Këto që bëra sot realisht më pëlqejnë shumë. Dhe këto të tjera, pastaj e kam marrë aprovimin tuaj që edhe ju e kam pëlqyer. Kjo ishte edhe ideja ime për kompozimin, uroj që t'u ketë pëlqyer dhe t'u kem dhënë sa do pak nga kreativiteti im dhe shpresoj që në të ardhme të vinë sa më shumë video ku t'u tregoj edhe gjërat e tjera pasi mi jepet shumë duarsh për këto gjëra. Në qoftë se video sot me ju ka pëlqyer, mos harroni të jepni një like dhe të abonoheni në kanalin tim duke bërë subscribe në qoftë se ende nuk keni bërë pjesë e grupit tim që sa vjen edhe bëhet më i madh. Shumë faleminderit për kohën tuaj dhe mbi të gjitha për sugjerimet për videot, sepse ky ishte një sugjerim i juaj, pasi shpesh i keni parë këto korniza në Instagram dhe jeni bërë kurioz. Do të shihemi përsëri me video të tjera. Deri atëherë, mirupafshim. Do të prisni videon e të dielës që do të jetë një video shumë interesante. Mirupafshim.